Gati gjithë, shka u doqë brenda 2 minutave, dhoma u doqë për 15 sekonda, spitali për 2 minuta. Kështu i tha sot trupi gjikues mjeku Mustafa Tahiri, i cili ishte edhe dëshmitari pari prokuroris. A i ka qenë në dhomë numër 3, duke ofruar ndihmë një pacienti me nevojat veçanta në momentin kur ka nisë zjari. Mjeku tha se zjari ka nisur në pjesën e sipërme të krevatit dhe në pjesën e murit. Tahiri thot se fillimisht është larguar pacienti, më pas janë munduar që të shuajnë zjarin me një batanie dhe me një kovë me ujë, por zjari nuk është fikur dhe ata janë përpjekur që t'i largojnë pacientët. Tahiri tha se aparat për shuarin e zjarit nuk ka patur as në dhomë, as në koridor, por si pas ti, edhe nëse kishte pasur, asgjë nuk ndodhë ndryshonte, pasi gjithçka ndodhi shumë shpejt. Në cilësinë dëshmitares së dytë u paraqit edhe mjekja Shpenzia Arifi, e cila tregoi se natën kritike zjarrin është munduar ta shuaj me ujë dhe batanie, ndërsa në dhomën numër 3 ka kërkuar nga infermierët aparat kundër zjarrit, por nuk ka pasur as në dhomë dhe as në koridor. Arifi tha se në spital ka parë edhe persona që nuk ishin pacient, edhe pse ka qenë ndaluar që të njëti të futet në spital. Dëshmitarja tjetër, Olivera Veselinovska, e cila ka qëndruar në dhomën numër 1, ku ka pasur fëmijën e saj me nevoja të veçanta, thot se ka pasur njerëz që kanë hyrë në spital për të sjellë ushqim. Dëshmi kanë dhënë edhe familjarët e viktimave, të cilët kanë qenë brenda në spitalin modular në Tetov në momentin kur ndodhi zjarri, natën e 8 shtatorit të vitit 2021, ku u humbën jetën 14 pacient që trajtoheshin nga koronavirusi. Ish drejtori përgjithshëm i spitalit të Tetovës, Florim Besimi, ish drejtori ekonomik, Artan Etemi, dhe përgjithsi për spitalin modular, Boban Vucevski, akuzohen për veprën penale, nxitje rrezikimi të përgjithshëm dhe mos veprim si pas rekomandimeve shëndetësore në kohë epidemie.